180 është numri fermerëve të cilët kanë aplikuar deri më tani pranë Agropikës për skemën mbështetëse në bujqësi dhe blegtori. Interesi më i madh i fermerëve ka qenë në blegtori, ndërkohë që në bujqësi interes ka patur për ujitjen me pika. Shifrat bëhen me dije nga përgjesja e Agropikës për rrethin e Vlorës, Nesi Xhani, e cila thekson se në 13 ditët e para interesi fermerëve është i kënaqshëm, ndërkohë që këtë vit procedurat e ndryshuara kanë krijuar mundësinë e aplikimit online vetëm përmjet dokumentit të identifikimit dhe numrit të niptit. Deri tani janë rreth 180 aplikantë që kanë aplikuar. Kërkesa më së shumti ka pasur në fushën e blegtorisë dhe për mbështetje në bujqësitë e pjesa e ujitjes me pika ose mbjelljen e trufrotoreve. Risia e këtij viti është aplikimi me zero dokumenta, që do të thotë që aplikantët duhet të paraqiten tek Agropika në qytetin e Vlorës me kartën e identitetit ose pasaportën dhe numrin e niptit. Më pas AZB-ja garanton marrjen e dokumentacionit brenda për brenda sistemit të administratës shtetërore si certifikatën familjare me status në momentin e aplikimit, vërtetimin e shkrirjeve koherente të sigurimeve shoqërore, vërtetimin e taksave të tokës, tatimeve për personat fizik dhe juridik, regjistrin elektronik të blegtorisë dhe të bletarisë të tjera. Është fondi më i madh i akorduar për mbështetje në bujqësi. Fermerët nuk kanë nevojë pse të shkojnë nga njëra zyrë në tjetrën, siç ka qenë vite më përpara. Mënyra e aplikimit, e cila kushtonte dhe sillte shkënjime të mëdha, por tani çdo gjë do bëhet online. Për fermerët, skema mbështetëse të aplikuara nga qeveria shqiptare janë pozitive, ndërkohë që theksohet se duhet të rritet masa e vlerës. Ky fermer aplikon për herë të dytë për mbështetje në bletari. Një vit më parë ka qenë fitues, ndërkohë që shpreson që edhe këtë vit të marrë diçka. Kam ardhur aplikoj bletët të i regjistroj. Kam qenë edhe vjetë regjistroj, jam edhe si vjetë. E fitove? Po, vjetë e fitove edhe si vjetë, jam i regjistruar. Kam këto që regjistrova, po shtova, e dina ta do a themu shtova, kam 150, kam 150 apo 70. Nuk e di, ta shikojmë. Shteti, po që ka filluar këtë punë për bletarin, duhet ta zhvilloj, a i e ta zhvillojmë dhe na. E kuptonëve, bletaria sot është, umbet, fiton, vjet ka qenë viti keq, si vjet është më ndryshe. Për vitin 2018, numri skemave mbështetëse në bujqësi është 52, bëhet fjalë për një vlerë në total prej 25 milion euro.